Detaje të reja janë zbuluar në lidhje me dosjen gjigande të Bankers Petroleum, ku me sa duket rreth hetimeve po zgjerohet. Bëhet fjalë për përfshirjen e politikanëve dhe bizneseve të mëdha në këtë aferë, për të cilën tashmë i takon SPAK-u të hetojë. SPAK do të duhet të hetojë zyrtar të lartë dhe biznesmenët që kanë ndihmuar Bankers të justifikojë ato fatura, që janë fatura fiktive. Ndërta mund të përmendim referuar burimeve. Studion ligjore të ish deputetit Alket Hyseni, që ka faturuar miliona euro Bankers, apo banka të përfshira si Raiffeisen Bank, biznesmen të fuqishëm që kanë justifikuar faturat. Burime për mediat bëjnë me dije se SPAK i ka përcaktuar rolet në këtë aferë, por nuk është arritur ende deri në masa konkrete sigurie. Më 4 tetor, prokuroria e Fierit të shpalli mos kompetencën për hetimin e çështjes, duke ja kaluar SPAK-ut. Siç bëri me dije më herët prokuroria, vendimi është marrë për shkak të dyshimeve se në këtë çështje mund të jenë të përfshirë zyrtar të lartë shtetëror, të cilët hynë në jurisdiksionin e SPAK për hetim.